Atëherë të ndëruar shikues, kolega jon Venera Gjogja Jadili, do të bisedoj tani me Rita Berishën, do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë, pra do të bisedoj me aktivistën Rita Berisha, lidhur me aktivitetin Marshojmë, Sfestojmë kundër Patriarkut që vret. Që është një aktivitet që mbahet sot në orën 12 dhe niset nga Zahir Pajazitja, apo ja, po më duket se është një aktivitet i përvetshëm që mbahet çdo 8 mars. Venera pra është aty edhe na tregon sigurisht detajet bashkë edhe me të ftuarën që kom. Mirëmëngjesi, përshëndetje Venera. Përshëndetje Planza dhe Agron për ju dhe për gjithë shikuesit që po na ndjekin, ashtu siç ju paralajmërua, atë jam bashkë me Ritën këtu në shesh këtu ku në orën 12 pra do të filloj marshi i përvjetshëm, tash 5 vjet nëse zgabohem, kështu e kemi këtë marsh që flet dhe mbahen fjalimin në të cilin theksohet se duhet të shfrytëzohen të gjitha ditët në fakt për të drejtat e grave, për të promovuar të drejtat e grave, jo të shfrytëzohet një ditë për t'i uruar ato. Sidoqoftë, për detajet e këtij marshi, i cili këtë vit ndonëse në kushte pandemie do të jetë më i gjerë, do të shtrihet në gjitha komunat, por aktiviteti kryesor normalisht se do të jetë në kryeqendër. Mirëmëngjes Rita, faleminderit për kohën që ke ndarë për shikuesit tan. Sot pra po e shohim edhe në maskën tënde sigurisht marshojmë, sfestojmë është ky titulli i këtij aktiviteti, është emëruar kështu. Çka kemi sot në këtë ditë në orën 12? Marshojmë, sfestojmë është kolektivitet që ekziston prej vitit 2016. Na edhe si vjet, si gjitha viteve tjera, kemi vendosur me mbajt marshin protestues për të shënuar ditën e 8 marsit. Kjo bëhet veçanarisht e rëndësishme në një ambient të një shoqërie patriarkale, çfarë është vendi jon i Kosovës. Për shkak të situatës pandemike, ne kemi vendosur që marshin ta mbajmë në Prishtinë, ndërsa qytete tjera janë bashkangjitur me çarçaf të mëdhenj që janë shpalosur në balkone shkolla apo institucione tjera që kanë leju me i shfaq çarçafat. Në 12 do të jetë këtu pra në shesh. Ku do të fillojnë marshin në mënyrë që të njoftojmë gjithë ata që duan të marrin pjesë ty bashkangjitur? Në ora 12 tek sheshi Zahir Pajaziti bëhet mbledhja fillestare dhe mandej bëhet ecja e përvjetshme që shkon anej mandej ka avokati i popullit edhe kthehemi prapë për te qeveria. Sigurisht, për shumë arsye, por si vjet, kemi edhe një arsye shtesë që po organizohet ky marsh, është dhuna e shtuar në familje gjatë kohës së pandemisë. Cilat janë ato dhëna që ju i keni siguru në mënyrë që të keni ndoshta të merrni një iniciativë shtesë apo të theksoni edhe një tjetër arsye për këtë marsh? Po ka shumë dhëna, tash së fundmi kemi edhe raportin e rritjes të grave që flet inkas për dhunën në familje. Na e dim që ka pasë rritje shumë të madhe të rasteve, sidomos në kohën e pandemisë kur kemi qenë të izoluar dhe në karantin. Kemi rreth 6 gra që janë vrarë nga bashkëshortet e tyre apo partnerët këtë vit, kështu që me një gjendje të tillë na mendojmë që 8 marsi mund nuk ka kuptim me qenë fest, se kanë ndodhë shumë gjanat të cilat move që kanë humbë natyrën e festës, edhe pse 8 marsi prej kur ka fillu, nuk ka fillu si fest, po si protest. Duhet të shfrytëzohen sigurisht këto ditë kur vetë se theksohet pak më tepër rëndësia e gruas, e nënës në veçanti, në mënyrë që të vetëdijsohet, të rritet vetëdija e qytetare për trajtimin e denjtë të tyre, edhe të mos ndahen momente të caktuara për t'i trajtuar mirë, apo jo? Natyrisht, nana edhe krejt gratë e tjera e meritojnë një trajtim të denjë njerëzor, para se me qenë nana, ato janë qenje njerëzore, kështu që një trajtim i denjë tyre duhet me qenë për gjatë gjithë kohës jo në një ditë të veçantë kur i dërgojmë lulje. Veçanarisht me barën e dyfisht që e mbajnë gratë që është e njohur botërisht, e kanë orarin e punës edhe orarin e shtëpisë, këto kanë qenë kërkesat e marshit para prak. Këto kërkesa vazhdojnë ende të mbesin, për shkak se ne e shohim që trajtimi i grave nuk është i denjë ose nuk kanë ndryshuar brenda vitit. Si aktiviste që jeni dhe në takimet që mbani sigurisht edhe me të tjerët kolegë, me të tjerat organizata jo qeveritare, si e shihni këtë mos lëvizje në të mirë në ndryshim të trajtimit të grave nga ana e institucioneve? Mendoni se nuk po merren mjaftueshëm parasysh kërkesat që i theksoni në për këto aktivitete? Unë mendoj që nuk mirën para si u shkërkesat e grave. Mendoj që Kosova është një pashtet në cilën jom vendos disa prioritete dhe gratë nuk kanë hapsin aty.
Ajo shihet prej qeverisë, numrave të grave që i kemi në parlament, në qeverisje, në institucione, në gjykata. Krejt këto institucione, unë ishë shumë patriarkale, edhe mendësia e tyre patriarkale më ndoj që ndikon edhe në mënyrën se si ato udhëheqin, edhe gratë nuk janë pjesë prioriteteve të shtetit për me bëu diçka më të mirë për jetesën e tyre. Kështu që në fund të ditës protesta është e drejtuar me ndaj atë në institucioneve që kanë në dorë. Sigurisht se kjo çështja e dhunës në familje është një nga pikat më të rënda të themi kur diskutojmë për gjitha këto. Sa shihni lëvizjen e institucioneve në këtë drejtim, sa kanë bërë në fakt institucionet apo vetë organizatat, përveç se është diskutu, kemi mbajtë trueza her pas here, por sa ka ndryshim në praktikë? Unë konsideroj që ndryshimin, mirë po edhe këtë hovin e diskutimit për dhunën në familje, kam bërë faktikisht organizatat që janë marrë me drejtat e grave, nuk ka ardhë prej institucioneve, dhe mendoj që edhe ndryshimi institucioneve është relativisht shumë i vogël për periudën kohore për cilën po flasim, është shumë i vogël ndryshimi, nuk ka ndonjë përparim, nuk ka ndonjë trajtim më të duhur të institucioneve kur gratë që përjetojnë dhunë familje drejtohen të kato. Kështu që unë besoj që kjo mbetet hala një temë shumë shqetësuese në ndrim të mentalitetit të qasjes ndaj atyre grave që përjetojnë dhunë në familje, sidomos nga institucionet që duhet ta trajtojnë atë. Edhe mendoj që ngritja e vedisë që ka ndodhë për shkak të organizatave jo qeveritare që ka ngrit zërin edhe diskutimin për këtë temë, mirë po jo nga institucionet relevante. Mendoni se është shqetësuese kjo pikë, sepse janë institucionet e thirrura në fakt që të reagojnë, jo vetëm organizatat? Është shumë shqetësuese, është shumë shqetësuese në qofë se një grua e thrat një organizat jo qeveritare që mirët me drejtate grave, para se me e thirë policin, kur përjeton dhunën familje, është shumë shqetësuese, mirë po trajtimet e fundit të policisë, cilat edhe kanë dalë në përmedia, dhe kemi po që shjënësile dhe me djemë të ri, jo veç me gratë që kam përjetu dhunë familje, ndikon në mënyrën se sa kam besim qytetarë të kato institucione. Dhe unë mendoj që kam e shku një kohë shumë e gjatë diri sa të ndrohët kjo perceptim për institucionët tona edhe vynë shumë punë që vjen nga ta, jo nga organizatat e grave, për me ndru besimin e qytetarëve të kato institucione. Sot në këtë marsh, sigurisht keni të konfirmuar pjesë marsit, kush do t'jetë tjetër që do të bashkan gjitët përveç qytetarëve të cilve u keni bërë ftesë? Nuk e di që kemi pas konfirmim prej dikujt, na marsh... Kësha fjallën po, nëse keni pas, jeni bashkë me ndonjë organizat tjetër apo në gjashëm? Po, organizatat e grave dhe organizatat që mirën me të drejtat e njeriut në përgjithësi, ne kemi punu gjaton kohës bashku, dënë me thonë, paka shumë ma herët se një muj kam fillu përgaditjet për marshin e 8 marsit. Kështu që po besojmë që po mënoj në kusht e pandemije, nuk e që po presim një numër shumë të madhë të protestuzve, veçanarisht në pandemi, na nuk jemi për me reziku kërkon, kështu që kërkojmë me umbajt maskat edhe distanca, nuk kam e qenë marshi tipik që farem bëhet për 8 marsin, mirë po është ma e mira që po mundemi me bërë në një gjendje të caktum e shëndetësore globale, kështu që... Sigurisht të keni rastin besoj edhe keni mendu që të keni edhe prononcime dhe fjalime, ku do t'i theksoni këto kërkesat që i keni të përvjeshme? Na zakonisht në marsh kemi tentu me bu diqka pak ma kreative, kemi pas slam poetry, kemi pas muzikat të ndryshme, kemi pas thirje të grave të gjitha për njëherë, pa prononcim të një personit të vetëm. Këtë herë është një kong e vjetër Shqipe, cilës ju ka ri përpunu tekste drejt kërkesave që i kanë grot nga aktivistja Eli Krasniqi. Kështu që ajo kong do të këndohet sot dhe në marsh. Atër, Rita, keni bashkëpunim me institucionin avokatit të popullit, më intereson me që ka shumë herë për të ndryshme, për qështit të ndryshme që qytetarët i drejtohen avokatit të popullit. Sa gjeni ju bashkëpunim si organizat, si aktivist, sa i trajtojnë këto rastet të dhunës? Po, avokati i popullit në përgjithësi mbetet një prej institucioneve ma të besueshme,
që i kemi, është fatkeqësi që me pas nevoj me shku të avokati i popullit e jo me u zgjedh çështjet pa pas nevoj për ndërhyrje të tila. Mirë po, hala mbetet një prej institucioneve ma bashkëpunuse edhe si vjetë, si viteve tjera, zyra avokatit popullit ka qenë hapur për banirin tonë, këtëherë me qashafin dhe mbishkrimin që ne e kemi vendosë. Hala mbetet një prej institucioneve ma serioze, krasu me institucione tjera që mirën me qështjet të caktume. E thatë pra se kjo aktivitet është i shtrirë në gjitha komunat përmes shtrirjes e këture qarëshafëve. Qka realisht keni shkru nëse mundesh me i përmend ose me i kujtu disa prej mesajëve që i jepni përmes këture, ti themi, qarëshafëve të bardë? Qarëshafët e bardë me mbishkrim të kuq janë patriarkati vratë, gjdo grua është grua punëtore. Thirjet e gra bashkohoni, këto thirjet e marshit të cilat kanë egzistu edhe viteve të kalume, mirë po egzistojnë edhe tani. Një prej thirjeve tjera kryesore është vrasja e grave është politike, e kështu me radhë. Keni zgjedhë këtë vit pra përveç pjesës tjetër është edhe patriarkati vretë. Pse me ndutë kështu? Po ne besojmë që për pas vrasjes që e kam bërë burrat mbi gratë e tëne, të cilët pa dyshim ka një mendësi patriarkale, këto gra nuk kanë gjetë drejtësi në për institucione, drejtësia ka dënu në dënime te për minimale, se cilin burri cili e ka vra gruan e vetë, kështu që mungesa e qasjes në drejtësi, në siguri, në jetë të lirë të këtyre grave, ndikon që gjitha ato institucione të përfshimet kenë mendësi patriarkale dhe rrjedhimisht është patriarkaliteti ai që po i vret këto gra. Te rasti Zajnepës, për shembull, e cila e ka lajmëru polici mbi 16 herë për dhunën në familje në qofse të gjithë policët nuk do të ishim patriarkal, do të kishin diku që ajo me qenë gjallësat edhe me largu burrin e dhënshëm nga atë, jo me leju me orderit e vrasja e saj. Kështu që është teknikisht të gjithë shoqëria dhe mendësia patriarkale ajo e cila po kontribon dhe po i mirëmban një sistemi cili po i vret gratë. Sa kanë mbështetje nga njëra tjetra, çka mund të thuash për këtë? Unë besoj që ka solidaritet madh mes grave, ne bashkë ndjejmë dhëmbjen e se cilës, ne sot jemi në marsh për se cilën, me se cilën, dhe jemi se cila së bashku me njëra tjetërën dhe kjo është e vetë mja mënyrë që t'jemi të fuqishme dhe të kërkojmë drejtësi. Unë besoj që ka gra që bojmë për gra dhe gra që solidarizohen me njëra tjetërën. Sot me që në këtë 8 mars të si vjem, është i 5 me radhë që ka marsh, qka do t'ishte ai mesaj juaj që do t'e jepnit përmes kësaj minutaje që kemi rezervu për ju? O shumë problematike me pas veç një mesaj, përshkak se gratë përballen me problemet të shumë fishta, kemi qatë shumë probleme, sa që me thonë veç një shumë e mangët se dikon e përjashton apo e lenë anash. Unë veç kisha kërku që sa ma shumë gra edhe burra, ata që besojnë në barazi, ata që e thrasin vetën feminist, ata që dëshirojnë me jetu në një shoqëri matë barabartë, me ju bashkan gjitë marshit të sotëm, është shumë i rëndësishëm, jo veç për vendin tonë, po në krejt botën shënimi i 8 marsit është shumë i rëndësishëm për drejtat e grave, kështu që besoj dhe kërkoj me pasëm për shtetjen e gjithë se cilit që donë një shoqëri të barabartë. Do t'i uroni, sigurisht? I uroj gjitha gratë që kanë qenë inspiruse, motivuse, që kam po shumë atletë për gjeneratat e reja. Unë na jemi shumë e fatë, ose unë, jemi shumë e fatë që jemi një gjeneratë shumë e reje feministeve. Ka pas gjenerata parameje që kanë ardhe, kam pas shumë fështirë se unë, kanë qenë shumë atë marginalizume se unë, kam pas shumë ma pak drejta se unë. Mirë po, se cila gjenerat, besoj që duhet mu marrë me diqka për mi aletu gjeneratës tjetër, kështë që unë ja kisha uru të të marrësin gjitha tyne që besojnë në barazi, punojnë për barazi, gjitha grave që kanë ardhë para me dhe kanë bëtë mundshme që për mu me qenë ma e letë. Faleminderit shumë, Rita, për kohën që kënë da për shikuesit. Faleminderit juve. Atëherë, me këto fjalë që na i përcolli Rita, sot nga sheshi këtu, nga sheshi Zajrë Bajazit, do të nisë marshi.
Ne patjetër se do t'i urojmë të gjitha nënat, të gjitha gratë, të gjitha femrat në përgjithësi për këtë festë të 8 marsit me shpresën se do të kemi një trajtim më të denjë në shoqëri nga do. Faleminderit. Faleminderit. Mirë, atëherë po besoj nuk kemi kohë me zgjatje më tepër, do ta